Policia e kryeqytetit ka vënë në pranga personin e 6 të shpallur në kërkim policor në lidhje me ngjarjen e rënë të përdhunimit dhe keqtrajtimit të një 17 vjeçareje. Alket Brata është kapur në Tiranë teksa lëviste pa patent. Arrestohet Alket Brata, i akuzuar nga prokuroria si kreu i grupit që drogoi dhe shfrytëzoi seksualisht 17 vjeçare në Fushkroj. 23 vjeçari i kërkuar për një sër veprash penale u vendos në pranga në kuadër të operacionit të koduar Nikla që ka nisur prej disa ditësh. Brata u arrestua në Tiranë në rrugën Petrit Radovicka, gjatkohës që drejtonte makinën pa leje drejtimi. 23 vjeçari akuzohet për prodhim dhe shitje droge, nxitje për përdorim të drogës, shfrytëzim prostitucioni, por edhe vendosjen e tretorit në banesën e 17 vjeçares, e cila e denoncoi pak ditë më parë për shfrytëzim prostitucioni. Me Bratën, numri personave që vendosen përpara drejtësisë shkon në 6. Pak ditë më parë u arrestua Edison Çangu, 28 vjeç, Fation Leka, 25 vjeç, Leonard Stafa, 17 vjeç dhe Arbis Shima, 26 vjeç, ndërsa Ameldi Merlika, 17 vjeç, u dorëzuan në Sarandë. Aktualisht 5 nga të arrestuarit janë në burg, ndërsa Leonard Stafa, 17 vjeç, në arrest shtëpie. Në dëshminë e vajzës dhe dosjen plot në prokurori, tregohet se si e mitura raprej shfrytëzimit seksual nga 6 persona. Në këtë histori janë të përfshirë edhe persona të tjerë cilët kanë kryer me të marrëdhënie seksuale kundër dëshirës së saj. Ndërsa mitura tregoi edhe qëllimet e kreut të grupit Alket Brata për ta shfrytzuar atë në Greqi.